Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Këtë të martë nuk ka Big Brother VIP. Produksionit dhe autorët po kujdesen në detaje për finalen e madhe të së premtes, kështu që u duhet kohë për të përgatitur. Top Channel ka hartuar një plan të mirë për zëvendësimin e orëve të primit në televizion për të martën, dhe në vend të Big Brother VIP, do të zhvillohet emisioni Big Brother Fan Club me të gjithë të eliminuarit e Big Brother deri në këto momente. Në këtë form, drejtuesit nuk do të lodhen duke u angazhuar live. Ky emision nuk do të jetë i drejt për drejt, do të regjistrohet një ose dy ditë përpara, dhe me 18 shkurt të premten që vjen, do të jetë finalja e madhe. Deri atëherë jemi kurioz për atë që do të ndodhë pas nesër më 14 shkurt, pasi do të jetë Shën Valentini i parë dhe i vetëm brenda shtëpisë.